Ju përshëndes të gjithëve, do jemi së bashku në këtë edicion informativ me mua, Ernilda Luzi. Kryeministri Edi Rama ka bërë një ftesë për të gjithë shqiptarët në diasporë për të qenë pjesë e rrugës transformuese të Shqipërisë, si dhe objektivit të saj për të qenë pjesë e Bashkimit Evropian në vitin 2030. Kryeministri u ndal edhe tek paketa e maleve si një nga instrumentet më të mira për investimin në vetëlindje edhe për gjenerimin e të ardhurave. Nga samiti i 4 i diasporës shqiptare, kryeministri Edi Rama u ka bërë ftesë të gjithë emigrantëve shqiptar kudo që jetojnë, që të bëhen pjesë e transformimit të Shqipërisë përmes investimeve në çdo sektor të ekonomisë. Ky vend është një kantier i madh transformimesh që e fton diasporën në pjesëmarrje. Pjesëmarrje në investime, pjesëmarrje në inovacion dhe në jetën akademike, pjesëmarrje në ndërtimin e së ardhmes së Shqipërisë. Si në çdo kantier, edhe në kantierin e Shqipërisë 2030 në Bashkimin Evropian ka pluhur, ka pislëk, ka zhurmë, nganjëherë shurdhuse. Por mjafton të kthejmë kokën pas, në kohën kur ne filluam të mendonim për samitin e parë diasporës, për të marrë kurajo, forcë, frymëzim dhe për të vijuar punën kolosale që kemi nisur. Kryeministri u ndal tek paketa e maleve si një nga instrumentet më të mira për investim në vendlindje dhe për gjenerimin e të ardhurave. Unë i them shqiptarëve që e kanë një copë tokë diku në një mal, diku në një kodër, që e kanë një shtëpi të braktisur të gjyshit atë stërgjyshit, që ta marrin në dorë paketën e maleve dhe ta kthejnë atë tokë, ta kthejnë atë shtëpi në një burim mirëqenie, duke i siguruar të gjithë se ajo që ka Shqipëria e sotme, Shqipëria që tërheq 12 milion turistë në vit, është në gjendje të bëjë për ta, fal investimit të tyre natyrisht dhe mbështetjes së qeverisë, është që nga ai burim i ri mirëqenie, ata do të fitojnë në fund muajit më shumë se që fitojnë duke punuar për të tjerët jashtë atë dheu. Sipas Ramës, diaspora duhet bëhet pjesë e një projekti të madh kombëtar dhe i Shqipërisë, i cila synon që në vitin 2030 të jetë e barabartë me të gjitha shtetet e tjera europiane. Një ftesë për të qenë pjesë e pikërisht një projekti të madh kombëtar, i cili është më i madh se çdo qeveri, është më i madh se çdo cikël politik, është më i madh se çdo brez i vetëm, sepse është i madh sa amaneti të gjithë atyre që nga Gjergj Kastrioti tek Ismail Qemali e me radhë tek heronjt, martirët, dëshmorët, shqiptarë në të gjitha trojet ku shqiptarët jetojnë, lindin fëmijë dhe projektojnë të ardhmen, një amanet që e kërkon Shqipërinë dhe kombin shqiptar me patjetër në tryezën e përbashkët të asaj familje ku më në fund ne po bëhemi gati të jemi pjesë e pandarë. Kryeministri përmendi si një ndër arritjet realizimin e kërkesës së diasporës për të qenë pjesëmarrëse në zgjedhjet e përgjithshme në Shqipëri. Në fjalën e tij në hapje të samitit, ministri i jashtëm Ferit Hoxha u shpreh se vizioni i përbashkët me diasporën duhet të kthehet në bashkëveprim. 19 panele diskutimi, bashkëbisedimi si asnjëherë më parë, me tematika shumë të larmishme, si dhe plot aktivitete anësore specifike që prekin drejt për drejt punën tuaj, jetën tuaj dhe ndikojnë në të ardhmen tonë të përbashkët. Shqipëria po shndërrohet me ritme të shpejta në një nga destinacionet më tërheqëse për dalje në pension në Europë. Me klimën e ngrohtë mesdhetare, bregdetin e Adriatikut dhe një kosto jetese dukshëm më të ulët krahasuar me vendet e Europës lindore, vendi po tërheq gjithnjë më shumë pensionistë të huaj që kërkojnë një jetë më të përballueshme dhe cilësore.
Sipas një studimi të publikuar nga Investropa, arsyet kryesore që nxisin këtë trend janë pikërisht kostot e ulta dhe politikat fiskale të favorshme. Pensionistët që qëndrojnë më shumë se 183 ditë në vit në Shqipëri mund të konsiderohen rezident tatimor, çka në teori nënkupton tatim mbi të ardhurat globale. Megjithatë, në praktik pensionet e huaja shpesh përjashtohen nga taksat për ata që përmbushin kriteret dhe pajisen me leje përkatëse të qëndrimit. Një tjetër faktor i rëndësishëm është kostoja e përballueshme e jetesës. Pensionistët e huaj zakonisht gjedhin sigurime shëndetësore private, të cilat varojnë nga 8.400 deri në 26.000 lekë në muaj. Kjo ndodh për arsyeën e gjuhës. Sa i përket shpenzimeve të përditshme, një pensionist beqar që gatua në shtëpi mund të përballojë një buxhet mujor për ushqime nga 26.000 deri në 42.000 lekë, në varësi të stilit të jetesës dhe zgjedhjeve të konsumit. Kjo e bën Shqipërinë një alternativë shumë ekonomike në raport me vendet e tjera europiane. Në aspektin e strehimit, apartamentet e reja në ndërtesa të mirëmbajtura konsiderohen si zgjedhja më e favorshme për pensionistët, pasi kërkojnë më pak mirëmbajtje dhe ofrojnë kushte moderne jetese. Nga ana tjetër, shtëpitë individuale jashtë qyteteve të mëdha mund të jenë më të lira, por shpesh kërkojnë investime shtesë dhe përballen me sfida infrastrukturore. Në tërësi, kombinimi i klimës, kostos së ulët të jetesës dhe lehtësive fiskale po e pozicionon Shqipërinë si një destinacion gjithnjë më konkurrues për pensionistët që kërkojnë të shijojnë vitet e tyre në një mjedis të qetë dhe ekonomik. Të ardhurat doganore nga mallat kryesore të importit për vitin e kaluar regjistrohen në 186.5 miliard lek, ndërsa disa kategori mallrash dominojnë ndjeshëm në arkëtimet fiskale. Në krye të listës qëndrojnë karburantet me rreth 55 miliard lek, duke mbajtur peshën kryesore të hyrave doganore në buxhet me rreth 30% të totalit. Importet vijojnë të jenë një nga shtyllat kryesore të ardhurave në buxhetin e shtetit, duke reflektuar jo vetëm strukturën e konsumit në vend, por edhe varësinë e ekonomisë nga tregjet e jashtme. Referuar të dhënave zyrtare nga Drejtoria e Përgjithshme e Doganave, të ardhurat totale nga mallrat kryesore të importit për vitin e kaluar regjistrohen në 186.5 miliard lek, ndërsa disa kategori mallrash dominojnë ndjeshëm në arkëtimet fiskale. Konkretisht në krye të listës qëndrojnë karburantet e importit me rreth 55 miliard lek të ardhura, apo 550 milion euro për vitin 2025, duke mbajtur peshën kryesore të hyrave doganore në buxhet me rreth 30% të totalit. Ky pozicion lidhet drejt për drejt me konsumin e lartë nga ana e qytetarëve shqiptarë dhe bizneseve dhe nivelin e taksave mbi këtë kategori, ku më shumë se gjysmën e çmimit e përbën barra fiskale. Në vendin e dytë për nga sasia e të ardhurave që sjellin në arkën e shtetit renditen cigaret me afro 42.8 miliard lek, një tjetër produkt me barë të lartë fiskale që garanton të ardhurat të qëndrueshme për arkën e shtetit, por gjithashtu edhe me konsum të lartë. Kjo për shkak edhe se akciza e cigareve sipas kalendarit të miratuar nga qeveria rritet çdo vit. Të ardhurat nga cigaret zë një peshë prej 17.9% të totalit të ardhurave. Një distancë e dukshme vëret më pas me kategoritë e tjera. Metalet bazë dhe artikujt prej tyre kontribuojnë me 14.5 miliard lek, të ndjekura nga automjetet e përdorura rreth 9.7 miliard lek dhe ushqimet e përgatitura mbi 6.6 miliard lek. Këto të dhëna tregojnë një kombinim mes kërkesës për investime, konsum dhe nevoja bazë. Në grupin e mesëm të të ardhurave përfshihen veshjet dhe tekstilet, materialet e ndërtimit dhe plastika, secila me mbi 5 miliard lek. Këto kategori lidhen ngushtë me sektor kyç të ekonomisë si ndërtimi dhe tregtia me pakicë. Ndërkohë produkte si detergjentët dhe parfumeria, energjia elektrike dhe gazi i lëngët konfirmojnë rolin e tyre si mallra të konsumit të përditshëm me ndikim të qëndrueshëm fiskal. Lista vijon me elektroshtëpiaket, birën e importit dhe kimikatet inorganike, ndërsa në pjesën e fundit renditen frutat dhe perimet, mobiljet, druri dhe artikujt prej tij, mishi, këpucët dhe pajisjet fotografike. Edhe pse me kontribut më të vogël, këto produkte plotësojnë panoramën e gjerë të importeve që gjenerojnë të ardhura për buxhetin. Struktura e këtyre të ardhurave nënvizon jo vetëm peshën e taksave mbi mallrat e akcizës si karburantet dhe cigaret, por edhe varësinë e ekonomisë nga importet për të përmbushur kërkesën e brendshme. Viti 2025 shënon numrin më të lartë të bizneseve të reja në 5 vitet e fundit, duke konfirmuar një trend në rritje të interesit për të investuar. Por për te këtij optimizmi, tregu mbetet dinamik dhe sfidues me regjistrime që vijojnë të luhaten nga viti në vit. Sipërmarrja e huaj në Shqipëri po fiton terren. Numri i bizneseve të reja në Shqipëri ka shënuar rritje të ndjeshme gjatë viteve të fundit, sipas të dhënave për periudhën 2020-2025. Viti 2025 rezulton me numrin më të lartë të regjistrimeve, megjithse 20.765
bizneset e reja. Ndërkohë, niveli më i ulët i regjistrimeve është shënuar në vitin 2020. Në total gjatë kësaj periudhe 5 vjeçare, regjistrimet e bizneseve të reja janë rritur me 32.7%, duke reflektuar një tendencë pozitive në zhvillimin e sipërmarrjeve dhe klimës së biznesit në vend. Një tjetër tregues i rëndësishëm lidhet me praninë e kapitalit të huaj. Deri në fund të 2025-s, numrin më të lartë të subjekteve aktive me të paktën një ortak të huaj e mban Italia me 6.358 biznese. Ajo ndiqet nga Kosova me 1.609 subjekte, Greqia me 786, Maqedonia e Veriut me 492 dhe Mali i Zi me 75 subjekte. Ndërkohë, të dhënat tregojnë edhe për ecurinë e çregjistrimeve gjatë viteve të fundit. Në vitin 2020 janë çregjistruar 4.887 biznese, në 2021-shin ky numër ka arritur në 5.105, ndërsa në 2022-shin ka rënë në 4.340. Tendenca rëndëse vijon edhe në vitin 2023 me 3.329 çregistrime. Në vitin 2024 numri rritet sërish me 4.026 për të pësuar një tjetër rënje në vitin 2025 me 3.729 biznese të çregjistruara. Këta tregues pasqyrojnë një dinamik të vazhdueshme të tregut, ku rritja e regjistrimeve shoqërohet me luhatit të çregjistrimeve, duke reflektuar sfidat dhe zhvillimet e ekonomisë shqiptare në vitet e fundit. Ekonomia shqiptare ka lënë jashtë konsumit rreth 4.7 miliard euro, një shumë që përbën 18.1% të prodhimit të brendshëm bruto. Kjo shifër e Bankës Botërore e kryqëzuar me të dhënat zyrtare të Instat tregon se sa nga prodhimi i vendit nuk është përdorur për konsum final. Sipas të dhënave të Bankës Botërore, Shqipëria kursen rreth 18.1% të prodhimit të brendshëm bruto. Kursimi i ekonomisë është pjesa e asaj që prodhon një vend dhe që nuk shpenzohet më njëherë për konsum. Banka Botërore llogarit këtë shumë duke zbritur nga prodhimi total i ekonomisë pra nga PPB-ja të gjitha shpenzimet për konsumin final. Ajo që mbetet quhet kursimi brendshëm bruto. Referuar për llogaritjeve, kjo shifër e përkthyer në vlerë konkrete arrin afërsisht 4.7 miliard euro. Shifra prej 18.1% e raportuar nga Banka Botërore rezulton në përputhje me llogaritjet e kryera në bazën e të dhënave zyrtare të Instat. Nga shifrat e fundit që kemi për vlerën e PPB-s në vendin tonë, ekonomia shqiptare ka prodhuar rreth 26.2 miliard euro, ndërsa rreth 21.5 miliard euro janë përdorur për konsum final. Diferenca mes tyre arrin afërsisht 4.7 miliard euro ose 18.1%. Kjo është ajo që nga llogaritë kombëtare quhet kursimi brendshëm bruto. E thënë më thjesht, nga çdo 100 euro që prodhon ekonomia shqiptare, rreth 82 euro shpenzohen, ndërsa afërsisht 18 euro mbeten jashtë konsumit final. Pikërisht kjo pjesë përkthehet në normën 18.1%. Shifra bëhet më e kuptueshme kur ndahet në mënyrë teorike për popullsinë. Në këtë rast rezulton se ekonomia shqiptare kursen mesatarisht rreth 1.970 euro për banor në vit, ose rreth 164 euro në muaj për banor. Natyrisht kjo nuk do të thotë se çdo qytetar i ka realisht këto para të kursyera, por është vetëm një mënyrë për të kuptuar peshën e shumës në nivel kombëtar. Vetë struktura e ekonomisë tregon se kjo shifër ka interes. Konsumi final zë pjesën ndërmuese të prodhimit të brendshëm bruto rreth 81.93%, çka tregon se ekonomia shqiptare mbështetet fort te shpenzimet. Nga ana tjetër, pjesa që nuk konsumohet menjëherë mbetet të kufizuar, por sërish të konsiderueshme në vlerë absolute. Në krahasim me vendet e tjera të rajonit, Shqipëria renditet ndër ekonomitë me nivel relativisht të lartë kursimi. Me një normë prej 18.1% të prodhimit të brendshëm bruto, Shqipëria qëndron mbi Bosnjë-Hercegovinën, e cila regjistron 11.1%, si dhe mbi Maqedoninë e Veriut me 17.6%. Ajo lë pas me diferencë të ndjeshme edhe Malin e Zi dhe Kosovën, ku kursimet e ekonomisë janë dukshëm më të ulta, respektivisht me 3.4% dhe 3.7%. Megjithatë, Shqipëria mbetet ende poshtë Serbisë, e cila qëndron në nivelin më të lartë në rajon me 20.5%. Tregu i pasurive të paluajtshme në Shqipëri po përballet me diferenca të theksuara të çmimesh, ku Tirana dominon me nivelet më të larta, ndërsa qytetet e tjera ofrojnë alternativa më të përballueshme për blerësit ventas dhe të huaj. Sipas një studimi të publikuar nga Investropa, zona e bllokut në Tiranë renditet si më e shtrenjta në vend, me çmime që arrin deri në 2.800 euro për metër katror. Kjo zonë vijon të jetë një nga më të preferuarat për investime, për shkak të vendodhjes qendrore dhe kërkesës së lartë për banim dhe qira. Në anën tjetër të tregut, qytetet si Berati paraqesin çmimet më të ulta, ku në zonat periferike historike 1 metër katror mund të blihet me rreth 800 euro.
Kjo e bën këtë qytet një nga alternativat më tërheqëse për ata që kërkojnë prona me kosto më të ulët ose investime afatgjata. Studimi Investropa thekson gjithashtu hendekun e madh mes Tiranës dhe qyteteve të tjera. Çmimet në kryeqytet janë më shumë se 3 herë më të larta krahasuar me qytetet e tjera, duke reflektuar përshëndrimin e zhvillimit ekonomik dhe demografik në Tiranë. Në nivel kombëtar, çmimi mesatar për metër katror vlerësohet në rreth 1.500 euro, ndërsa çmimi mesatar i një shtëpie arrin në rreth 220.000 euro. Studimi nënvizon se buxheti minimal realist për të hyrë në tregun e banesave nis nga rreth 60.000 euro, duke reflektuar një prag relativisht të lartë për një pjesë të madhe të familjeve shqiptare. Analiza e tipologjive të banesave tregon se shtëpitë me 4 dhoma gjumi janë më të shtrenjtat në treg, duke arritur në rreth 650.000 euro në zonat luksoze të Tiranës. Ndërkohë më të përballueshme mbeten banesat me 2 dhoma gjumi, me çmime që nisin nga rreth 85.000 euro, kryesisht jashtë kryeqytetit. Një faktor tjetër i rëndësishëm që ndikon në rritjen e çmimeve është edhe kërkesa në rritje nga blerësit e huaj, të cilët po e shohin Shqipërinë si një destinacion tërheqës për investime në pasuri të paluajtshme, veçanërisht në zonat bregdetare dhe në kryeqytet. Shoqata e pasurive të paluajtshme shprehet se aksioni anti-informaliteti i tatimeve duhet të shtryhet në të gjithë spektrin e transaksioneve dhe jo vetëm tek agjencitë imobiliare. Rastet e evidentuara tregojnë fshehje të ardhurave nga komisionet, ku së fundmi në një agjenci imobiliare në Vlorë ja konstatuar rreth 920.000 euro të ardhura të padeklaruara. Administrata tatimore po vjon aksionin e kontrolleve në agjencitë imobiliare për formalizimin e tregut dhe mbrojtjen e konsumatorëve nga çmimet abuzive. Rastet e evidentuara tregojnë fshehje të ardhurave nga komisionet, ku së fundmi në një agjenci imobiliare në Vlorë janë konstatuar rreth 920.000 euro të ardhura të padeklaruara, por si ndikojnë tek ky treg këto aksione. Në një intervistë për Skan, drejtori ekzekutiv i shoqatës së pasurive të paluajtshme Narea, Reinaldo Pipiria, thekson se sektori është i hapur ndaj çdo kontrolli, por sipas tij, aksioni duhet shtryer në të gjithë spektrin e transaksioneve. Ne jemi bërë objekt dhe fatkeqësisht jemi përgjithësuar dhe është bërë objekt i gjithë sektorit, duke u baltosur në një mënyrë apo në një tjetër. Urojmë që do të vazhdoj me këtë këmbgulje dhe që drejtoria e përgjithshme të do të shkojë deri në fund. Dhe kur them deri në fund të gjithë hetimit të gjitha hallkave të transaksioneve pasuri të paluajtshme, duke shkuar dhe në skutat më të errta të portaleve ku tregtojnë pasuri të paluajtshme, ku në të vërtetë janë të gjithë problematikat që kanë të bëjnë me evazionin dhe me pastrimin e parave. Pra, jemi shumë të hapur që të kontrollohemi dhe inkurajojmë që të shkojë deri në fund këtij aksioni duke përfshirë çdo dimension të transaksioneve pasuri të paluajtshme. Varet shumë se si ekzekutohet. Nëse vazhdon të ekzekutohet në këtë mënyrë, duke drejtuar vetëm aty ku ne dim që ka adresa fizike, jo, çon në dekurajim. Por nëse shtrihet në të gjithë spektrin e transaksioneve pasuri të paluajtshme, prandaj edhe ne shpeshherë përmendim zonat më të errta, patjetër që është e shëndetshme, sepse nuk do dekurajoj atë i cili ecën drejt, por dekurajoj çdo i cili vazhdon edhe luan me pasuri të paluajtshme duke bërë evazion. Por nëse përqendrohet vetëm në një sektor, atëherë do dekurajoj këtë të shëndetshme dhe thotë di çfarë, po iki edhe unë me ata të shumtën sepse që nga më e lehtë. Në kuadër të planit operacional në sektorin e ndërtimit, prej muajsh tashmë drejtoria e përgjithshme e tatimeve po vijon hetimet në të gjithë sektorin, të mbështetura në analizë risku dhe përdorim të avancuar të dhënave. Aksioni do të vijojë pa ndërprerje deri në formalizimin total të sektorit të pasurive të paluajtshme. Tregu i fondeve të pensionit privat ka vijuar tendencën e tij në rritje sa i përket vlerës së aktiveve neto dhe numrit të anëtarëve. Vlera neto e aktiveve të këtij tregu në fund të vitit 2025 arriti në 9.855 miliard lek, ndërsa numri i anëtarëve në 49.218. Tregu i fondeve të pensionit privat ka vijuar tendencën e tij në rritje sa i përket vlerës së aktiveve neto dhe numrit të anëtarëve. Referuar raportit për vitin 2025 të Autoritetit të Mbikëqyrjes Financiare të depozituar në kuvend, në krahasim me vitin 2024, vlera neto e aktiveve të këtij tregu në fund të 2025-s arriti në 9.855 miliard lek,
me një rritje prej 21.55%, ndërkohë numri antarëve arriti në 49.218, duke shënuar një rritje prej 11.19% krahasuar me fundin e vitit 2024. Sipas raportit, gjatë vitit të kaluar në tregun e fondeve të pensionit privat ushtruan në aktivitetin e tyre 7 fonde pensioni, njëri prej të cilëve filloi aktivitetin rishtas gjatë vitit, të administruar nga 4 shoqëri administruese, të cilat, përveç se administrimit të fondeve të pensionit, janë licencuar për të administruar edhe sipërmarrje të investimeve kolektive. Investimet e tregut të fondeve të pensionit privat në fund të 2025-s arritën në 9.489 miliard lek, duke shënuar një rritje me 20.69% krahasuar me vitin 2024. Investimet u përqendruan kryesisht në obligacionet e qeverisë, duke zënë një peshë prej 96.02% ndaj totalit të aktiveve të tregut të fondeve të pensionit. Gjatë vitit të kaluar u realizua një investim në obligacionet e emetuara nga banka dhe institucione financiare jo bankare, të cilat nuk tregtohen në një treg të rregulluar, në vlerën 10 miliard lek. Ky investim përfaqësojnë 0.1% të totalit të aktiveve të tregut të fondeve të pensionit privat. Sipas raportit të AMF, tregjet e kapitalit kanë vijuar tendencën e rritje në segmentin e obligacioneve të emetuara me ofertë private, duke shënuar një konsolidim të mëtejshëm të këtij instrumenti financiar. Shuma e pashlyer e këtyre obligacioneve arriti në rreth 39.1 miliard lek në fund të 2025-s, duke shënuar një rritje vjetore prej 38%. Njëkohësisht krahas transaksioneve në tituj të qeverisë dhe obligacioneve korporative vendase, gjatë vitit 2025 u evidentua dhe një rritje veprimtarisë së bankave në tregtimin e instrumenteve financiare të huaja për llogari të klientëve. Kundër vlera në lek e vëllimit total të tregtimit të këtyre instrumenteve arriti në rreth 9.6 miliard lek, ose rreth 9.1% më shumë krahasuar me vitin paraardhës. Sipas një studimi të Nature Food dhe FAO, vetëm një vend në botë arrin të përmbush të gjitha nevojat ushqimore pa importe, ndërsa shumica e shteteve përfshirë edhe fuqi të mëdha mbeten të varura. Shqipëria renditet në nivel mesatar, duke siguruar vetëm 4 nga 7 kategoritë kryesore të ushqimeve. Siguria ushqimore dhe prodhimi vendas beten elementët kyç për garantimin e nevojave bazë të popullsisë. Sipas një studimi të publikuar nga revista shkencore Nature Food dhe FAO, rezultatet tregojnë një rezultat surprizues global. Vetëm një shtet në botë është në gjendje të përmbushë të gjitha nevojat ushqimore të tij pa u mbështetur te importet. Studimi analizon kategoritë kryesore ushqimore si frutat, perimet, pulmeti, mishi, peshku dhe bishtajoret, duke dhënë një panoramë të qartë mbi nivelin e vetëmjaftueshmërisë ushqimore në vende të ndryshme. Edhe ekonomitë më të mëdha bujqësore, si Shtetet e Bashkuara dhe Kina, rezultojnë të varura nga importet për të paktën një nga këto kategori. Po ku qëndron Shqipëria në këtë renditje? Dhënat tregojnë se vendi ynë klasifikohet në një nivel mesatar, duke arritur të sigurojë vetëm 4 nga 7 kategoritë ushqimore përmes prodhimit vendas. Në rajon, Serbia paraqitet si vendi me nivelin më të lartë të vetëmjaftueshmërisë ushqimore, ndërsa Bosnia-Hercegovina dhe Shqipëria ndajnë vendin e dytë. Në fund të listës rajonale renditen Maqedonia e Veriut dhe Mali i Zi, me performancë më të ulët në këtë drejtim. Në nivel global, Guajana është i vetmi shtet që arrin të prodhojë mjaftueshëm nga të 7 grupet kryesore ushqimore për të përmbushur kërkesën e brendshme. Madje ky vend tejkalon nevojat në disa kategori, si produktet me bazë në shteje dhe fruta, duke u bërë një rast unik në botë. Afër këtij niveli renditen Vietnami dhe Kina, të cilat mbulojnë 6 nga 7 kategoritë ushqimore, përhasin vërtetësi në prodhimin e qumshtit. Edhe vendet më të zhvilluara nuk janë plotësisht të pavarura nga ushqimet. Për shembull, Kanada dhe Shtetet e Bashkuara sigurojnë vetëm 4 kategori, duke mbetur të varura nga importet për fruta dhe perime. Një tjetër sfidë globale mbetet prodhimi i peshkut. Sipas të dhënave nga Organizata e Ushqimit dhe Bujqësisë, rreth 91% e akuakulturës prodhohet në Azi, duke bërë që shumë vende të varen nga importet për produktet e detit, edhe kur kanë kapacitete për prodhime të tjera ushqimore. Ky realitet lidhet ngushtë me faktorët si klima dhe gjeografia. Vendet veriore për shkak të sezoneve më të shkurtra të prodhimit e kanë më të vështirë të sigurojnë produkte të freskëta gjatë gjithë vitit. Për rrjedhoj, edhe sistemet më të avancuara bujqësore nuk arrin të garantojnë plotësisht një dietë të balancuar vetëm nga prodhimi vendas. Komisioni Evropian propozoi ndryshimin e rregullave të ndihmës shtetërore të Bashkimit Evropian për të lejuar më shumë shpenzime publike për industritë e goditura rënd nga rritja e çmimeve të karburantit. Ndryshimet e propozuara do të jenë të përkohshme, të futura posaçërisht për të adresuar pasojat e energjisë të luftës në Iran.
Komisioni Evropian dëshiron të lejojë vendeve të lëshojnë më shumë para publike për të ndihmuar bizneset me faturat e karburantit dhe plerave kimike, ndërsa qeveritë nxitojnë të kompensojnë tronditjet ekonomike nga çmimet në rritje të shkaktuara nga lufta e Iranit. Si pjesë e një pakete më të gjerë masash që Brukseli po përgatit për t'u përgjigjur rritjes së çmimit të energjisë, Komisioni propozoi ndryshimin e rregullave të ndihmës shtetërore të Bashkimit Evropian për të lejuar më shumë shpenzime publike për industritë e goditura rënd nga rritja e çmimeve të karburantit, duke përfshirë bujqësinë, transportin rrugor dhe atë detar brenda Europës. Ndryshimet do t'u lejonin qeverive të mbulonin një pjesë të rritjes së çmimeve që kompanitë kanë paguar për karburantit ose plerat kimike, krahasuar me çmimet para fillimit të luftës në Iran më 28 shkurt. Draft plani i Bashkimit Evropian do të rriste gjithashtu në mbi 50% pjesën maksimale të ndihmës që industritë që konsumojnë shumë energji mund të marrin për të ndihmuar në pagesën e faturave të energjisë. Qeveritë evropiane, përfshirë Gjermaninë, Italinë, Poloninë dhe Hungarinë, kanë prezantuar tashmë një sër masash financimi duke përfshirë kufizimet e çmimeve të karburantit dhe uljen e taksave në përpjekje për të frenuar pasojat ekonomike të luftës. Qeveritë do të japin reagime mbi propozimet e Bashkimit Evropian përpara se Komisioni të planifikojë dhe miratojë një version përfundimtar deri në fund të muajit. Ndryshimet e propozuara do të jenë të përkohshme, të futura posaçërisht për të adresuar pasojat e energjisë së luftës. Komisioni shërton ndihmën shtetërore të qeverive kombëtare për të kontrolluar nëse ajo shtrembron konkurrencën në tregun e vetëm të Bashkimit Evropian. Europa mund të përballet me mungesë karburanti për avion brenda disa javësh, paralajmëron organi i aeroporteve. Lidhshmëria ajrore kontribuon me 851 miliardë euro në produktin e brendshëm bruto çdo vit për ekonomitë evropiane dhe mbështet 14 milion vende pune. Europa mund të përballet me mungesë karburanti për avion brenda disa javësh, paralajmëron organi i aeroporteve. Grupi i industrisë së aeroporteve në Europë ka paralajmëruar se kontinenti mund të përballet me një mungesë sistemike të karburantit për avion brenda 3 javësh nëse ngushtica e Hormuzit nuk hapet, duke bërë thirrje për veprime urgjente në të gjithë Bashkimin Evropian për të siguruar furnizime përpara sezonit kulmor të udhëtimeve verore. Në një letër drejtuar Komisionit Evropian, Këshilli Ndërkombëtar i Aeroporteve të Europës tha se një krizë karburanti do të dëmtonte ndjeshëm ekonominë europiane, duke përkeqësuar ndikimin makroekonomik të rritjes së çmimeve të naftës të shkaktuara nga konflikti në lindjen e mesme. Lidhshmëria ajrore kontribuon me 851 miliardë euro në produktin e brendshëm bruto çdo vit për ekonomitë europiane dhe mbështet 14 milion vende pune, me aeroportet që trajtojnë 26% të eksporteve të Europës sipas vlerës, bazuar në të dhënat deri në vitin 2019. Një takim i grupit të koordinimit të naftës të Komisionit Evropian këtë javë tregoi se aktualisht nuk ishte hartëzim, vlerësim apo monitorim në të gjithë Bashkimin Evropian të prodhimit dhe disponueshmërisë së karburantit për avion. Ky organi ka kërkuar Komisionit të ndërhyjë dhe hartëzojë disponueshmërinë aktuale dhe të parashikuar të karburantit për avion kundrejt nevojave, të identifikojë burime alternative importi, të vlerësojë kërcënimet ndaj luftës së karburantit brenda Bashkimit Evropian dhe të vlerësojë nivelet e rezervave komerciale dhe strategjike. Çmimet e karburantit për avion janë më shumë se dyfishuar në $150 deri në $200 për fuqinë e javëve të fundit, një goditje financiare për një industri kur karburanti përbën deri në 1/4 e shpenzimeve operative. Letra gjithashtu bëri thirrje për një sër ndërhyrësh të menjëhershme politike, duke përfshirë heqjen e përkohshme të kufizimeve të importit të karburantit për avionët, përkatësisht atyre sipas rregullores së re të Bashkimit Evropian për metanin, e cila do të hyjë në fuqi në janar 2027. Organi gjithashtu sugjeroi blerjen kolektive të karburantit për avionët nga Bashkimi Evropian dhe detyrimet të synuara të rafinerive për të mbrojtur prodhimin dhe përfshirë aeroportet, linjat ajrore dhe ofruesit të shërbimeve toksore në ndihmën shtetërore në përgjigje të krizës. Çmimet e larta të karburantit në Evropë orientuan blerësit e makinave drejt automjeteve elektrike në një marrës rekord dhe quan në muajin e parë të rritjes globale të shitjeve të automjeteve elektrike këtë vit. Evropa regjistroi një rritje rekord mujore prej 37% prej pothuajse 540.000 automjetesh elektrike të shitura. Çmimet e larta të karburantit në Europë i orientuan blerësit e makinave drejt automjeteve elektrike në një muaj mars rekord dhe quajnë në muajin e parë të rritjes globale të shitjeve të automjeteve elektrike këtë vit, treguan të dhënat nga konsulenca Benchmark Mineral Intelligence. Qeveritë në mbar botën kanë kufizuar çmimet e karburantit për të mbrojtur shoferët nga kostot në rritje, pasi lufta në Iran, e cila shpërtheu më 28 shkurt, ndërpreu një rrugë kyçe transporti detar që transportonte rreth 20% të furnizimeve globale me naftë.
Raporti tha se regjistrimet, një tregues për shitjet e makinave të reja elektrike me bateri dhe hibride plug-in, u rritën me 3% në bazë vjetore në nivel global, në mbi 1.7 milion makina, me një rritje prej 37% në Europë, në një rekord muajor prej pothuajse 540.000 automjete elektrike të shitura. Rritja ishte më e fortë në vendet që kanë rritjet më të mpreta të çmimeve të energjisë, duke përfshirë Australinë, Zelandën e Re, Vietnamin dhe Tajlandën, të cilat së bashku nxitën një rritje prej 79% të regjistrimeve të automjeteve elektrike jashtë 3 tregjeve kryesor të Kinës, Europës dhe Amerikës së Veriut. Regjistrimet e automjeteve elektrike në Kinë, tregu më i madh i makinave në botë, ranë me 14% në mbi 850.000 automjete të shitura, duke ngadalësuar një trend negativ të filluar në janar, pasi vendi tërhoqi fondet për shkëmbimin e automjeteve dhe skadoi një përjashtim nga taksat për blerjen e automjeteve elektrike. Konsumatorët kinezë, të cilët kishin përdorur stimuj për të blerë automjete elektrike më të vogla, po zgjedhën gjithnjë më shumë ato të mëdha. Në Amerikën e Veriut, regjistrimet e automjeteve elektrike ranë me 30% në 121.500 automjete të shitura gjatë muajit, rënja 6 radhazi në bazë vjetore pas përfundimit të një skeme kreditimi tatimor për makinat elektrike në Shtetet e Bashkuara dhe propozimeve nga administrata e presidentit Donald Trump për të ulur më tej standardet e emetimeve të dioksidit të karbonit. Bashkimi Evropian po I forcon ndjeshëm masat e mbrojtjes së industrisë të çelikut. Marrëveshja parashikon që tarifat për importet e çelikut të rriten në 50% nga 25% që ishin më parë, ndërsa kuotat e importit ulen me 47%. Bashkimi Evropian po I forcon ndjeshëm masat e mbrojtjes së çelikut, pasi eurodeputetët dhe shtetet anëtare kanë vendosur të dyfishojnë tarifat doganore për çelikun e importuar nga vendet e treta. Qëllimi është të mbrojtë industria europiane nga konkurrenca fortë, kryesisht nga Kina, e cila ofron sasi të mëdha produktesh me çmime veçanërisht të ulta. Marrëveshja e arritur të hënën vonë në mbrëmje parashikon që tarifat për importet e çelikut të rriten në 50% nga 25% që ishin më parë, ndërsa kuotat e importit ulen me 47% në një përpjekje për të frenuar mbi furnizimin që përëndon çmimet europiane. Struktura dhe pozicioni global I sektorit europian të çelikut janë element themelor për autonominë tonë strategjike dhe forcën industriale. Nuk mund ta injorojmë mbi prodhimin global që ka rritur nivele kritike, deklaroi komisioneri tregtisë Maroš Šefčovič. Komisioneri theksoi se vendimi do të ndihmojë në sigurimin e stabilitetit që u nevojitet kaq shumë prodhuesve tan për të lulëzuar në Europë, duke theksuar rëndësinë e mbrojtjes së sektorit nga presionet ndërkombëtare. Marrëveshja bazohet në një propozim nga Komisioni Evropian I paraqitur vitin e kaluar. Ajo parashikon një ulje të kuotave të importit pa taksa në 18.3 milion tonë në vit, gjysma e niveleve aktuale. Ky vëllim korrespondon me totalin e çelikut të importuar në Bashkimin Evropian në vitin 2013, një vit pas të cilit, sipas Brukselit, tregu u çekuilibrua për shkak të mbiprodhimit kryesisht në Kinë, e cila subvencionon masivisht industrinë e çelikut dhe tani prodhon më shumë se gjysmën e disponueshme ndërkombëtarisht. Masat e reja do të zbatohen për produktet e importuara nga të gjitha vendet e treta, me përjashtim të shteteve të zonës ekonomike europiane, përkatësisht Islandës, Liechtensteinit dhe Norvegjisë. Regjimi aktual I cili vendos tarifa doganore prej 25% për importet e çelikut mbi kuotat, skadon në fund të qershorit. Marrëveshja e re do të hyjë në fuqi pas miratimit të saj formal nga Këshilli Evropian dhe seanca plenare e Parlamentit Evropian. Kemi mbërritur në fund të këtij edicioni informativ. Për më tepër informacione mund të klikoni në faqen tonë të internetit skandv.al, ku mund të gjeni gjithçka mbi ekonominë, bankat, sigurimet, tregjet financiare e të tjerë. Gjithashtu mund të na ndiqni edhe në rrjetet sociale si Facebook, Instagram, YouTube dhe LinkedIn. Faleminderit për vëmendjen, bashkë mirëpafshim.